dhe për diskutuar mbi këto ngjarje dhe për pasur një tablo më gjerë në lidhje me këto zgjedhje. Ne na bashkohet në një lidhje të drejtë për drejtë kolega jon, gazetarja Enkela Vebiu. Zonja Vebiu, ju përshëndes dhe faleminderit që jeni me ne. Ju faleminderit juve. Së pari, zonja Vebiu, a mund të themi që këto janë zgjedhjet, do të jenë zgjedhjet më të paparashikueshme në histori? E vështirë të thuhet, unë doja të ndaja përgjigjen time në dy pjesë, në fakt mbuloja dy aspekte. Në rast se flasim për statistika, unë nuk mendoj që kjo është e paparashikueshme, në fakt edhe në lidhje që kam pasur me kolegët tuaj më së pari. Unë mendoj që në përgjithësi elektorati amerikan i është afruar, i është afruar qendrës dhe për këtë arsye nganes dikore nuk ka diferenca shumë të ndaja në rezultatin e zgjedhjeve dhe për këtë arsye për shkak të afrimit në qendër rezultatet zakonisht janë të paparashikueshme. Unë kujtoj këtu rezultatin e vitit 2000, në fakt unë kam marrë në atë kohë të Bashkuarat e Amerikës. Dhe për fakt kam raportuar edhe për televizionin shqiptar mbi zgjedhjet e zotit Bush dhe e zotit Al Gore, dhe unë e mbaj mend që ne i kam të flinim dhe menduam që Al Gore është fituesi i zgjedhjeve të 2000-shit, ndërkohë ngritëm të nesërm edhe një fitues tjetër. Kjo tregon që parashikimi nga ana statistikore i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është jashtë masa i vështirë. Por për sa i përket aspektit emocional, unë mendoj që kemi një rekord dhe është tërsisht e paparashikueshme, ka qenë e paparashikueshme dhe vazhdon të jetë e paparashikueshme, çdo ditë ka kthesa të forta politike, ka ngjarje të mëdha historike të Amerikës, ka ngjarje emocionale që përfshin goditje apo atentate dhe këto janë të papara dhe të padëgjuara në historinë amerikane. Në këtë pikpamje, për sa i përket anës emocionale, unë mendoj që po, këto janë zgjedhje të paparashikueshme. E me që u ndalët dhe ju, edhe duke u ndalur tek ngjarjet e ditëve të fundit, ka patur një tjetër përpjekje për një atentat kundër ish presidentit Donald Trump. Si e pati ju këtë ngjarje? Sigurisht që çdo ngjarje e tillë ka një pasojë dhe nuk flet absolutisht pozitivisht për situatën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mua personalisht më shqetëson fakti që dhe në këtë pikë jam dakord me frazën që ka përdorur dhe kandidati Trump, i cili ka thënë që amerikanët janë bërë të pandjeshëm ndaj një fakti të tillë, ndaj përdorimit të armës apo ndaj një atentati. Kjo është diçka që është shqetësuese. Në këtë pikë unë shqetësova dhe në të vërtetë edhe vetë është rradha e dytë edhe shikon e thë, okej, është normale. Në fakt, kjo nuk është absolutisht normale, është diçka që duhet të ndryshoj dhe shpresoj të ndryshoj, kushdo që të vinë në fuqi në pas zgjedhjeve këtij në dorë. Pra, si që përmëndëm, është ky është atentati i dytë brënda më pak se 2 muajsh. A ndodhë kjo sepse Trumpi është një personazh përçares, apo se për shkak të politikave amerikane, apo për shkak se populli amerikan është përçar më tepër se kur? Kjo është si faji të gjithve dhe faji askujt, në fakt, në këtë situatë që si qemi. Unë personalisht mendoj që diskursi politik i zgjedhjeve të këtij viti, një diskurs shumë ngarkuar me emocione dhe me akuza ndaj njëri tjetrit. Është zoti Trump përçarës në sensin që përçarës elektoral si i tij, po është i ngarkuar. Edhe për herë të parë në mediat amerikane këtë radhë e gjen të shkruar të zezë në të bardh fjalën gënjeshtër, zoti Trump gënjen. Po nga ana tjetër, po ti referohemi kampit demokrat, ka fraza të fuqishme që ne sidomos shqiptarët e kuptojmë fare mirë, frazën armik i demokracisë. Rezonon me gjuhën e përdorur gjatë periudhës komuniste. Dhe kjo është, unë mendoj që këto janë ngarkesa emocionale të elektoratit që në një farë mënyre shprehen edhe në atentatet ndaj kandidatëve. Është kjo diçka e mirë? Absolutisht jo. Violenca, më falni, dhuna politike nuk ka vend në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në fakt nuk duhet të ketë vend asgjë kundi. Por sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mendosh që është
fuqishëm në botë, këto janë gjëra që janë të paimagjinueshme në fakt, por që po ndodhin. Unë mendoj që faji na përket që gjithëve, duke nisur që nga komuniteti dhe mentaliteti, afeksioni që kanë amerikanët për armëmbajtjen është diskursi politik i të dyja kampeve që ka sjellë në këtë situatë. Zotja Vebiu, çfarë mund të nxjerrim ne duke i hedhur një sy profilit të dy atentatorëve, Matthew Crook dhe si gjithashtu edhe Ryan Ruth? Të them të drejtën, kam kërkuar për këto dy personazhe që kanë hyrë tashmë në historinë e Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Gjashmëri mes tyre, janë të interesante është që ato vinë nga dy grupë mosha të ndryshme, përveç faktit që janë të dy të bardhë, nuk gjej pikat të përbashkëta në mënyrën në backgroundin e tyre, në historitë e tyre familjare, në historitë e tyre jetësore, në bindjet e tyre politike. Unë përpiqem të jema e ajournuar me investigimet e fundit, me rezultatet e fundit e investigimeve, dhe në fakt është me të vërtet e panjohur për gjithë përse këto dy personazhe, çfarë personifikojnë, a përfaqësojnë një grup të caktuar të rinjve, ne po flasim për një 20 vjeçar i cili merr kurajon të godas një president, një kandidat president të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ndërkohë që kemi një 18 vjeçar, një ish i dënuar, një njeri i cili ka histori për sa i përket përdorimit të armës, edhe një njeri i cili qëndron 12 orë pas një gardhi për të vrarë një president. Unë personalisht nuk arrit do të gjej nga ana sociale se çfarë i lidh dhe si mund t'i lidhim këto dy personazhe. Ka zëra zonja Vebiu, sidomos në kampin republikan, se dy herë nuk mund të jetë rastësi, madje po spekulohet dhe për një komplot kundër Trump. Ju si mendoni? Është e vështirë të thuhet. Në këto raste gjithmonë ka teori dhe ka ngjarje që pasojnë këto ngjarje të madhore. Për shembull, sot ka pasur një lajm të rrem rreth një atentati ose përpjekje për një atentat të mundshëm të tretë ndaj zotit Trump që doli që të jetë gënjeshtër. Flitet për një makinë e cila ishte e mbushur me eksploziv. Doli që të jetë gënjeshtër. Ka komplot, unë e kam vështirë që ta mendoj këtë gjë. Unë mendoj që elektorati amerikan dhe populli amerikan është një popull i civilizuar, nuk funksionon me komplotet politike. Megjithatë nuk mund të parashikoj. Unë personalisht nuk mendoj që ka një dëshirë për të bërë komplot zotit Trump. Por gjithashtu ka patur edhe aludime të tjera, siç ishte ai Elon Musk, i cili ka shprehur habin që pse askush nuk po i bën atentat Biden ose Harris. Jam e njohur me postimin e zotit Musk, i cili më pas e ka tërhequr atë postim për shkak të reagimeve që ka pasur. Po edhe te fryshzjarrit në situata të tilla nuk ndihmon kërkënd. Unë personalisht nuk mendoj që ka një komplot. Kur flasim për komplote, këto janë komplote të organizuara në një shtresë të caktuar, të cilët kanë interesa të caktuara politike, ekonomike ndaj një personi. Unë personalisht nuk mendoj që ka një grup të organizuar në kampin demokrat i cili është interesuar për eliminimin fizik të zotit Trump. Mund të jem gabim, por kjo është gjendja ime. Edhe në këto dy atentate, përpjekjet për atentate që kemi pasur në dy muajt e tre muajt e fundit, si që thash, unë kam të vështirë të gjej lidhjen me disë dy autorve. Nga ana tjetër, ka që kam kapacitetin. Nga ana tjetër, ka patur një reagim të fort në platformën Truth Social të vetë Donald Trump, i cili ka shënjestruar presidentin Biden dhe kandidatin Harris si autor të një sulmi që ka çuar politikën amerikane në një nivel krejt të rritë urrejtjes, abuzimit dhe mosbesimit. Si rjedhoje kësaj retorike të majtë komuniste, plumbat po fluturojnë dhe thjesht do të bëhet edhe më keq. Shkruan mëtej ish presidenti që në fund thekson se bota po qesh me ne budallënjt, por nuk mund t'i lëmë të qeshim. Një reagim dhe një akuzë fort, apo jo?
Po, është e vërtet, lidhet me atë që thamë më përpara, a është Trumpi i përçarës apo është politika amerikane në tërsi që ushqen një ndjenjë të tillë. Unë mendoj që zoti Trump është i qartë në atë që thotë, akuza, ashtu siç thamë të kesh një kamp i cili ngrihet kundra kandidatit dhe thotë që është armik i demokracisë. Është diçka e vështirë, është diçka e rëndë dhe në rast se ka diçka të mirë, siç themin në Shqipëri që çdo e keqe e ka një të mirë, unë personalisht kam vënë re, jo vetëm unë, po e shoh që të është e theksuar edhe në media apo në opinionin publik, që pas sidomos atentatit të dytë ka pasur një frenim ose një maturitet, një pjekje të diskursit politik, maturim të diskursit politik, të fjalorit politik. Shohim që akuzojnë kampet, po në me një gjuhë më të zbutur, për arsye sepse po kuptohet që këto janë ngarkesa emocionale për elektoratin, që pas kaq që pas një vere kaq të ngarkuar, sigurisht që do shpërtej diku. Është e fortë, është shumë e fortë, por mendoj që të dyja kampet, akuza e zotit Trump është akuza e fortë, është e fortë, por unë shpresoj që të dyja kampet të reflektojnë përsa i përket gjuhës që ato përdorin në fushatën e tyre. Lidhja me viu, si pas jush, a e ka ndihmuar apo e ka ndëmtuar Trumpin këto dy atentate se u përket aspiratave të tij për që në krye të shtëpisë së bardhë? Nuk mendoj se e kanë dëmtuar, nuk mendoj se e kanë dëmtuar, edhe shoh që mund ta kenë ndihmuar në bazën republikane, mendoj që e kanë ndihmuar në bazën republikane. E kam të vështirë të them që e kanë ndihmuar në ndryshimin e mendjes së atyre që quhen të pavendosur, votuesve të pavendosur. Në këtë prizëm edhe të gjitha sondazhet po tregojnë që nuk është se ka ndonjë rritje shumë të madhe pas atentatit të dytë, por që ka një mobilizim të bazës republikane, unë besoj se po. Bazën republikane e ka forcuar dëshirën për të votuar më shumë. Po. Tërheqja e Biden edhe nxjerrja si kandidate e Kamala Harris u duk fillimisht si një manovër e demokratëve për të kufizuar dëmet, por a është shndërruar ajo në një kandidate të mirëfillt? Është ndërruar apo jo në një kandidat të Mirfield, unë personalisht mendoj se ka akoma ende punë për të bërë në kampin demokrat, për të shndërruar zonjën Harris në një kandidat të Mirfield, por unë mendoj që në debatin që zonja Harris pati me zotin Trump, unë mendoj që zonja Harris të paktën në sy të publikut doli si një kandidate e cila është e përgatitur të jetë lider, ka potencialin të jetë lider i vendit. Na tani aftas për politika të përcaktuara ekonomike, të politikës së jashtme, të emigracionit, të ambientit, këto janë ende për të parë, sepse nuk është se ato janë të qarta. Ne pritëm që të shihnim diçka më konkrete nga të dyja kampet në debatin midis zotit Trump dhe zonës Harris. Nuk ndodhi, por ajo në gjykimin tim arriti të na bindi që është potencialisht mund të jetë një lidere e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Apo zhvillohet kjo fushat zgjedhore si një ndeshje boksi, ku më tepër po kanë rëndësi goditje që japi njëri tjetrit kandidatët, sesa parashtrimi një programit mirëfillt ekonomik. Gjithmonë, fundi i fushatave në Shtetet e Bashkuara, po më sa mbaj mend edhe në Shqipëri, është gjithmonë si një arenë e boksit. Gjithmonë ka akuza personale. Unë kam thënë më përpara, është pjesa në të cilën unë personalisht nuk e pëlqej në asnjë nga vendet ku kam jetuar. Nuk po flasim për preferenca personale, po flasim për preferenca profesionale në këtë pikë. Po fushat e bokset do vazhdojmë ta shohim deri, pakësisht do vazhdojmë ta shohim deri në nëntor. Nuk është një pjesë të cilën jemi tifoz. Nuk besoj se ka njëri të shoh një njëri tjetër të ofendohet. Por fatkeqësisht kjo është natyra e zgjedhjes.
Po ashtu nuk duket sikur kanë një program të mirë fill për sa i përket politikave të jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe qëndrimit të saj ndaj çështjeve sensitive siç është lufta në Ukrainë, rripi i Gazës, Korea e Veriut e të tjera. Çfarë mund të themi për këtë? E drejtë, kjo ishte u bë e qartë në fakt edhe gjatë debatit, edhe në lidhje që kemi pasur, bisedat që kemi pasur dhe më parë, unë kam qenë e mendimit që politika e jashtme nuk është një pikë fort as për zotin Harris, as për zotin Trump, por sidomos për zonjën Harris, gjë që vazhdoj ta mbështes edhe në këto moment që unë flas me ju. Politikat e jashme, gjatë debatit, unë mendoj që ishe një nga pikat më të dobta në debatin midis Trumpit edhe zonjës Harris. Mos harrojmë që kemi të bëjmë me politika, nuk flitet këtu vetëm për Ukrainën dhe Rusinë tashmë, po flitet për Palestinën dhe Izraelin, dhe Izraeli ka një lob mjaft të fuqishëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që edhe kandidatët këtu po ecin atë që thuhet këtu një fine line, një linjë shumë të hollë për të mbajtur ekuilibrin. Nuk është se ka qartësi, e drejtë. Ajo që thoni juve është e qartë, nuk jam dakord me atë që thoni ju, nuk ka qartësi në politikat e jashtme. Në asë njërin kamp. Zonja Veviu, ju ndalet dhe pak më lartë tek rezultatet, por si shikoni dhe një rezultatet e sondajëve, le ndalemi pak më gjerë aty. A kanë ato vërtet, do më thënë, nuk ponzirin një fitues të qartë? Jo, po si që thashtë dhe më parë nga ana statistikore, kjo nuk është një histori e pa dëgjuar në historinë e zgjedhjeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka dy dekada që vazhdon të jetë kaq e ekuilibruar. Sondazhet mund të ndryshojnë, mund të kemi një ngjarje tjetër madhore që për cilën uroj që nuk kemi, por sondazhet do të mendoj se ato do të reflektojnë rastet do ketë. Unë mendoj që Partia Demokrate po i mëshon më tepër ekonomisë. Në këtë pikë, në sot për shembull që flasim, vetëm pak orë më parë ka dalë rezultatet e fundit përsa i përket inflacionit dhe përsa i përket kredive dhe përqindjeve të kredive. Në Shtetet e Bashkuara kjo është një çështje mjaft e ndjeshme dhe pati një ulje prej 0.5 të përqindjes kredive që pritet të ndihmoj mjaft bizneset dhe sidomos tregun marketin e shtëpijave, real estate. Kjo është një manovër që unë mendoj që Partia Demokrate po e kryen në kuadër të zgjedhjeve elektorale. A do të ndihmoj shumë, nuk jam në gjendje të them. Personalisht mendoj se nga ana matematikore, Partia Demokrate do të ketë pak më të vështirë se sa Partia Republikane për të fituar dhe për të ndryshuar mendjen e të pavendosurve. Dhe kjo për faktin sepse në kampin demokrat kemi ende dy të panjohura, një ekuacion me dy të panjohura, ndërkohë që në kampin demokrat kemi vetëm një të panjohur rastës se i referohemi kandidatve, presidenti Trump dhe vice president dhe zëvëndës Vance, dhe kemi kampin demokrat me Harris and Walls. Së fundi, zonja... Sondajet do të atërgojnë. Së fundi, zonja Veviu, çfarë pritet në javët në vijim? A ka shanse të ulen disi tensionet apo pritet tensione më të shumta? Nuk mendoj se do ketë ulje të tensioneve, sepse është edhe brenda një fushate elektorale që sa më afër zgjedhjeve afrohemi, apo sa më afër zgjedhjeve të jemi, aq më tepër tension të brendshëm ka. Po unë shpresoj të ketë më shumë maturi, si do në fjallorin politik, për arsye se përse përkallojmë disa ngjarje që janë të pa imagjinueshme, por që në fakt pëndodhe, dhe të ketë shpallosjen e strategjive të caktuara, cila është strategjia ekonomike, cila është strategjia në politikën e jashtme, cila është strategjia në fushën e mbështetjes së familjes, për shembull. Këto janë gjëra që ne duhet të shohim dhe unë besoj se do shpresoj që bisedat
Certo, tutte do të kenë tensione, po këto tensione të jenë tensione pozitive, tensione të ideve, të rajes e ideve dhe përcaktimit dhe zgjedhjes e kandidatit më të mirë. Unë mendoj që Zoti Trump do vazhdoj sërrisht të mshoj tesës së ti të emigracionit, duke ta ndërlit, ta ndërfus në çdo çështje për të cilën ai flet, ndërkohë që mendoj që kampi demokrat do të mbështetet më shumë në tezën ekonomike. Sonja Vebiu, ju falenderoj shumë për këtë bisedë, ishte një kënaqësi që ishit me ne. Ju faleminderit juve.